Barcelona PSG. PSG-ja ka mungesa, Ah. Barcelona ka mungesa gjithashtu. Rul Për PSG-n më? Për Barcelona, s'bëhet fjalë fare. Jamali dy gole asist, s'bëhet fjalë fare. Fiton Barcelona për mu, po me ndeshje ngushtë. Do ketë gola nga të dy krahët, 100%. Nëse do kishin dalë finale sezonin e kaluar, më thash fitonte Barcelona 4-2 dhe i qëndroi fiton Barcelona 4-2. Arte, si del Barça PSG? Barazim 1-1. Villarreal Juventus. Keni parasysh që Villarreali në fundjavë ka Realin. Edhe Tudor i madh ka thënë Bremer dhe Thuram i kanë lënë pushim për Milanin. Kështu që Bremer, ai Tudor ka heq dorë nga Champions League me këtë deklaratë. Jepi çimi tash, s'ke Barazim. të bësh asaj. 1-1. Barazim, Tonia. Barazim është edhe për mua. Unë Nuk është e vështirë që Juventusi dali me rezultat në Do Madrid. çuditesha shumë nëse Juventusi del me pikë nga fusha Villarreal. Do çuditesha jashtëzakonisht shumë. Kështu që unë them fiton Villarreal. Dortmund Bilbao. Fiton Dortmundi me dy gola diferencë për mua. Fiton Dortmundi ngusht. Fiton Dortmundi, them dhe unë.